Klinika emergjente trajton numër rekord të rasteve, shtohen pacientët edhe për shkak të nxehtit. Drejtori i klinikës emergjente Basri Lenjani thotë se mbi 50.000 persona kanë kërkuar ndihmë mjekësore në klinikën emergjente në shërbimin spitalor, klinik dhe universitar i Kosovës nga janari deri më tani. Ndërkohë, në 24 orët e fundit në Kosovë nuk është regjistruar asnjë viktim nga COVID-19. Megjithatë, gjatë kësaj kohe janë regjistruar edhe 100 raste të reja të infektuara me këtë virus nga testimi 3788 mostrave. Në total, numri i rasteve aktive është 539. Mbi 50.000 persona kanë kërkuar ndihmë mjekësore në klinikën emergjente në shërbimin spitalor klinik dhe universitar të Kosovës nga janari deri më tani. Drejtori klinikës emergjente, Basri Lenjani, thot se brenda 24 orëve në këtë klinik, kërkojnë ndihmë mjekësore mbi 320 raste e që si pas ti është numër enorm. Në klinikën emergjente kanë kërkuar ndihmë mjekësore emergjente mbi 50.000 raste. Derisa ditëve të fundit në vend janë rritur rastet e reja me COVID-19, Lenjani thot se rastet post-COVID janë ato që po kërkojnë më shumë trajtim në klinikën emergjente. Një gjendje e cila ngarkon shërbimin emergjent nga fillimi i pandemisë përveç rastet me COVID, gjendje të cilat e ngarkojnë shërbimin emergjent janë gjendjet status post-COVID-it, dhe më thonë gjendjen pasi e kanë kaluar. Numri i madh i pacientëve që kërkojnë trajtim në klinikën emergjente, sipas Lenjanit, është arsye se pse institucionet e vendit duhet të përfundojnë më shpejt ndërtesën e re të kësaj klinike. Gatishmëria është brenda, domethënë njerëzve dhe aktorëve që shërbimi emergjent duhet patjetër të avancohet dhe të fuqizohet, të bëhet ngritja e kapaciteteve hapsinore. Lenjani u bën ftesë dhe institucioneve parsore shëndetësore që të referojnë rastet vetëm atëherë kur në klinikat e tyre nuk mund të ofrojnë ato shërbime.